Flamurdari humbet ndaj Partizanit, duke se rreziku për rënje kategoria është gjithmonë edhe në pranë. Si shkoni? Vërtet është një moment i vështirë për neve, sepse kemi zhvilluar disa ndeshje të mira, po na ka munguar pikët dhe kjo po e bën pak të vështirë për neve dhe klasifikimi. Por ndeshja me Partizanin mendoj se vajti mirë, përveç atyre minutave të para, ato 10 minutat e para që shënuan dy gola, po mbas shënimit të dy golave, mendoj se zhvilluam një ndeshje shumë të mirë, por të këshim shënuar dhe atë golin ton pak më shpejt, mendoj se do ta këshim barazuar ndeshjen, po që këto ajo që një ndeshje e fortë dhe mendoj se dha maksimumi pavarësisht humbjes. Në fundjavë luani një finale të vërtet, sepse duket se tashmë rival për fundjetor do të keni Laçi. Luani në fushën e tyre ndaj skuadrës që do të rivalizoni deri në fund. Është një ndeshje në transfer, ndeshje e vështirë. Gjithmonë ndeshjet të ndaj Laçit neve i kemi pas të vështira, sidomos këtë tani sepse klasifikimi je me pikë barabarta dhe nuk jemi mirë, po që mendoj se duhet ta konsiderojmë një ndeshje finale këtë, sepse në qoftë se ne fitojmë, mendoj se qetësohemi shumë nga ana morale dhe mendoj se do të ngrihemi përsëri. Mbas të shënë Partizani, të një rituru, të një qëfajti pikë referimi për skuadrën, por që të lushit duhet të tregoj në fush që është kapiteni dhe që merë përsi për skuadrën. Si e komentojnë këtë? Unë e marrë dhe për mirë dhe për keshë të gjë, po që për pjesën e lojës time duhet të them këtë që kam qenë në një moment jo të mirë fizikisht, sepse kam qenë pak dhe jo mirë me shëndetin, por këte kam luajtur për të treguar që jam një kapiten dhe s'dua që të dorëzoj, por për atë që thot presori është e vërtet, sepse duhet të marë skuadrën për sipër që ta të rejsh në dora, kur i thone, dhe për të arritur rezultate më të mira. Ka thënë që ju jeni një pikë referimi dhe arkiv duhet të mbetet. Po, është e vërtet, a që thot presori, dua që të jap maksimumi dhe për skuadrën, dhe për trajneri, dhe për veten time, për tifozat, që deri në fund, sepse këto janë momentet të veçanta që tifozave u ngelesh, u futesh dhe në zëmër. Bro, do shta me pak thonjza, po jo me spec. Mos nosh ashtë një akuzë dhe duros nda jush për të ngritur lojën, apo jo? Nuk e di një akuzë, s'di si të shprehem, nuk e di. Flamurtari në fund, do të shpëtoj apo? 100% do të shpëtoj.